Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjeku me urdër të prerë, hiq një dorë nga buka, po ju shkakton këto probleme. Populli unë tradicionalisht e do bukën, e blejmë në sasit të pamachme, por ndo njëherë e dim se e te projmë. Konsumimi i te për t'i bukës mundet që të shkaktoj probleme shëndetësore, Arsyët pëse shumica njërzve pëlqenjë të hanë bukë janë të shishme, praktike dhe mund të qojnë ku të duam. Ju keni një problem me jashqitje. Njërzit të cilët janë intolerant nda glutenit ose vuajnë nga së mundja njërzit celiake, por nuk janë të vetë dishëm për këtë, shpesh ndihem të fryrë dhe jo vetëm kaqë, ata mund të kenë probleme për të shkuar në toalet, sepse zorët e tyre janë të blokuara, mund të mos jeni intolerant e glutenit, por keni në ndjeshmërit të lartë kur ju konsumoni, grur dhe drithrat të tjera. Gjëja më e mirë që ju mund të bëni në këtë rast, është të bëni një stërtestesh për të parë nëse gluteni për ju dëmton. Shpesh jeni të uritur, është e vërtet që dritrat shumë të rafinuara si buka e bardh, oriz di bardhë, gjevreku, janë të larta në kalori dhe mënyra se si funksionojnë është duke ju bërë të hanjë edhe më shumë ushqime me sheqer. Pra, kur ndiheni te për të trishtuar ose të, stresuar, arrini te ato drithra të rafinuara që do t'ju bëjnë të ndiheni më mirë për një moment, për shkak të kësaj mund të vëreni gjithashtu se poshtoni shtoni pesh. Diçka që mund të shmanget lehtësisht duke kaluar të produktet me drithra integrale. Një studim ka vërtetuar se këto produkte mund t'ju ndihmojnë të humbis një pesh dhe i ndyron e barkut më shpet se dritrat e rafinuara. Dhe kjo sepse ato përmbajnë më shumë vitamina dhe minerale, por kjo nuk do të thotë se duhet atë e proni me konsumimin e tyre. Nivelli juaj i kolesterolit rritet, Buka e bërë në shtëpi mund të mos tjetë përgjegjese për rritin e kolesterolit, por produktet e pjekura janë përgjegjese. Produktet të tila si pasta me gjalp janë të pasura me indyrna trans. Këto ushqime përmbajnë shumë gjalp dhe vesë të cilat mund të rrisin nivelin e kolesterolit nëse konsumohen regullisht. Gjithashtu, shumica e produkteve që përmbajnë gluten bëjnë pjesë në të njëjtën kategori të dëmshme. Këto produkte ndryshojnë dhe mund të përfshin biskota dhe ëmbëlsira të paketuara dhe shumicën e ushqimeve të skuqura. Mundësia juaj më e mirë do të ishte që të kalonit të drithrat dhe të reduktoni produktet e pjekura jeni të përgjumër pas t'i keni ngrën, kur konsumoni shumë buk në dietën të uaj ditore, sa si të më dha të instulinës lirohe në gjakën të uaj. Instulina ndihmon që triptofanit të qëndroj në gjak më gjatë se sa do të dëshironit. Triptofani është një aminoacid i cili ndihmon në prodhimin e serotoninës dhe melatoninës, dy neurotransmetues, që ndihmojnë në stabilizimin e humorit. Ato gjithashtu në zistin gjumin dhe ndihmojnë në regullimin e ciklit gjumë zgjim. Buka e bardë dhe efektet ansore të saj në organizëm. Buka është aju shqim që nuk mungon kur në shtëpin e shqiptarve dhe asë në tuajen. E ajo që preferohet më shumë është buka e bardë për shkak të butësisë dhe shies që shkon me gjdo gjë mund ta përgatisti dhe ta shioni si pas dëshirës tuaj, por qëfar thonë ekspertët në konsumimin e te për të saj. Në këta artikull, ne do t'ju tregojmë qdo gjë që duhet të dini në bi efektet e kësaj buke të dashur në organizmin tuaj në mënyrë që të mos e të proni me dozat. Probleme me tretjen Buka e bardhë përbëhet nga gruri përpunuar që shpesh gjatë këti procesi humbet edhe fibra të cilat ndihmojnë në tretjen e mirë. Me fjalë të tjera, trupi nuk ka mjetet e dura për ta tretur këtë buk, duke e lëna të të ngur dhe të patretur për një kohë të gjatë në stomakun tuaj. Ushqimet me bazë brumin e bardë, pra grurin në përpunuar, janë shumë glicemik që do të thotë se lëshojnë shumë shpejt glukozën në trupin tuaj kështu që mund të përjetoni shumë shpejt të rritje të nivelit të sheqerit në gjak. Kjo është veçanërisht e rezikshme për personat të cilët vuajnë nga diabeti, pas të rritja e sheqerit nga këto produkte është e shpejt, kështu kryot ajo që quaj gjëndja hiperglicemike, ku nivelet e glukozës mbeten të larta duke dëmtuar zemrën, shëndetin mendor apo veshkat. Shtimi në pesh Me gjithë efektet ansore që renditëm deri tani, shtimi në pesh është i pa e vitueshëm. Sheqeri lartë të këbuka dhe mungesa e fibrave e bën këto ushqim shumë kalorik dhe që mundet ju shëndo shpejt. Probleme me fityren, lëkura e ndjen gjithë shfar konsumoni, ndaj nëse pas konsumimit të tepër të bukës të bardhë, ju dalim puqra, sa po e zbuluat shkakun. Si pas shoqatës Amerikanet të dermatologjis, ullja e sheqeri dhe nivelit glicemik të marrë nga buka e bardh mund të ullë shfaqën e akneve në fityrë. Rezik nga ishemia, një studimi botuar së fundmi në një revist britanike thotë se konsumimi lartë i bukës së bardhë mund të shkaktojnë një sërë së mundjesh kardiovaskularës i dhe goditje në tru dhe zemër. Më konkretisht, mjekët thonë se personat të cilët konsumojnë regullisht buk të bardhë kanë 27% më shumë rezik që të preken nga goditja në tru, se sa të tjerët. Gjithashtu përpare se të ndaloni të konsumuar i buk duhet të dini se qëfar ndot në organizëm. Më pakuj, Në momentin që vendosni të hiq një dor nga buka dhe kufizo një karbohidratet, do të vëreni se pesha juaj do të pëzoj një ndryshim të shpejt. Mosu habisni në këtë pik, trupi nuk shkrin depozita dhjamore, por që liron ujnë e tepërt në trup. Konsumimi i karbohidrateve shoqërojt me një akumulim të tepërt të ujtë në organizëm. Që shkakton dhe një fryrje të madhe, munges energjie, Karbohidratet janë burimi kryesori energjisë për trurin. Kur njeri u heqë nga karbohidratet, organizmi plok shtohet, sepse në vënd të glukozës djek ketone për energji. Më pak neps. Karbohidratet rritin nepsin dhe aktivizojnë shumë pika varstie në tru. Mungesa atyre do të përshtas truri me nevoja të reja. Ullë rezikun da i mundjeve të zemrës dhe diabetit karbohidratet të përpunuara ku bën pjesë dhe buka, rrisin djeshëm rezikun e sëmundjeve të zemrës dhe diabetit të tipit 2. Drithrat të shëndechme nga ana tjetër janë ato që nuk përpunohen dhe lije në gjëndin e tyre të plot. Këto drithra ulin kolesterolin dhe ulin rezikun e sëmundjeve të zemrës. Probleme me tretjen Konstipacion jështë një efekt anësori e që zdor nga buka, dhe karbohidratet në përgjësi. Sistemi tretës i duhet pak koto përshtatet me këtë regjim të ri. Ndaj ekspertët të rekomandojnë konsumimin e më shumë perimeve dhe frutave dhe pjëris dhe ujtë. Luhatit me humorin, karbohidratet të rrisin nivelin e serotoninës të qliruar në tru. Ndaj në munges të tyre, njëri u është mëja atësaruar dhe përbalet me luhatje të humorit. Prandaj, Ekspertës të gjërojnë marin e suplementeve të magnezit dhe mineraleve të tjera të rëndësishme për trurin. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!